të drejtë për drejta mbrinë nga kryeministria, jemi në shkallët e saj, shohim një grup qytetarësh Tiranës, kryeqytetas, fëmijë, prindër, të moshuar, të cilët vinë, ndezin, janë duke ndezur një qiri në kujtim të ëngjëllit Mateo, i cili është duke ndjekur tashmë atje ku ndodhet në parajsën e tij. Unë kam, nuk e di nëse do të mundsoj një lidhje me Rugova Dyrmishin, gazetaren tonë, e cila është duke ndjekur drejt për së drejti në këtë manifestim kaq njerëzor. Mirëmbrëma, Mirëmbrëma. mirëmbrëma Xhaxhi. Po. Më dëgjoni? Ju dëgjoj, po. Mirëmbrëma, atë rëndon.